200 të rinj janë dyndur drejt parkut kombëtar të Lurës për të shpëtuar atë çka ka mbetur nga masakra mjedisore që ka ndodhur dy dekadat e fundit mbi këtë pasuri natyrore. Nismës së ndërmarrë nga Ekovoli si është bashkuar edhe deputeti Dashamir Peza, i cili shprehet se ky është një gest simbolik për dhënë mesazhin e riportëritjes. Jam bashkuar iniciativës së disa djembe dhe vajzave të reja, cilët janë të mrekullueshëm dhe jam i bindur dhe e shoh që e bëjnë me shumë dashuri dhe kjo është ndoshta fidani më i mirë që mbillet sot në kuptimin e riportëritjes jetës, në kuptimin e zgjimit të traditës për dashurin për natyrën dhe besoj që me gjithë shpirt që Lura do kthehet në magjinë e dikurshme. Ndërsa kreu i shoqatës Lura do Doçi shprehet se ajo çka po bëjnë këta të rinj do të ndikojë në rikuperimin e dëmit që i është shkaktuar këtij parku. Ta ruajnë këtë bukurinë që ne sot po e revitalizojmë. Ta ruajnë dhe mesazh për ata që janë banorë të Lurës, po janë nga Lura, që të vinë ata të mbyllin nga një fish, që ta trajtojmë Lurën në atë bukuritë e dikurshme. Drejtuesit e Ekovolis kanë deklaruar se aksionet të tilla do të vijojnë edhe në javët e ardhshme.